O lale! O shotgane! O më ku jeni o burr? Po ku je vllai tem, por çfarë bën burg ti? Ça është me? Ke fillu punë burge, gardiane? Pare për kokë ti me lesë më ka ik truni për zotin, më ka caktu, më ka caktu shefi moll kështu gardiane për të më rujt Lalierin o burr. Lalierin ti? Pare? Po pse s'kishte të tjerë aty, ke gardian sa dush, alla, po gjithë ato Po burra. jo, re, jo, tha meshkuj tha Lalieri ka i fuqi kështu hipnotizuese tha, kupto? Ah, ja pje, ja ashtu mendjen. Ah, eh? ja, Po, lavash e, trunin. Ja ashtu mendjen, tamam. Kurse ty tha s'ka ç'a të bë, maksimumi ti mund t'i bësh ai gjë, tha, kupto? Po ti çfarë mund t'i bësh apo? Po jo, edhe ashtu nuk është shijet e mia ai për zotin. E, tani. Me rraf o burr, me rraf. E, po si sillet, është kështu me nerva, ça ça bën? Le, kjo, lale a? për kokë time se kena i muj që nuk flejm gjumë për zotin e shef si jam bo si gjysëm robi o burr. Pse s'fleni gjumë, alla ça? Po ça le se ore qa gjithë natën mër. O? E fillon në orën 10 e Aha. deri në orën 3 të natës vetëm qasje ato kotelet e vogla, kupton që më gjumë. Po, po. Për kokë time na ka ik truni o Me të burr. dhimbs në shpirt, Për seriozisht. zot, nuk është për burg kjo burr, ta morin ta çojnë atje në shtëpi për Po, zotin. valla e. O viso. O për burgu burra. Çfarë thashë? Ë, Burgu, burgu a për burrat, po. Ora se jam çik pa gjumë o burr. Po mirë, nuk fle fare, fare, fare? Nuk e- fle hiç o burr, atje nga ora 4-5 e mjesit e zë çik gjumi. Ë? Aty lale i fillojnë makthet. Magna, ëndra, Po shikon po, ëndra. fillo Do të fije, uluret, po. shamet madhe, se ç'ka Qa me thua? ca gazetare, kupto? Shan gazetare. Po, nuk thot emra, po vetëm sha, kupto, thot, ej, thuj asaj lashtare, thot, laskaroj më shumë për spakun. Si me? Y, ndoshta thot për këto të mediave. Ku gazetare nuk prapë, po nuk thot emra, Fare, kupto? a, po vetëm këtë përmend Po kanë? po, thuj ati zdrom si thot, ti thot që Olsi Dado është hajdut thot sepse atëherë ku ka pas punu në furr buke thot ka pas vjedh ke pesha e bukës. Për Hajde, zotin, lajm, e. hajde, Po shi. kokë time, thuj asaj po tha qis mos llapi shumë thot, thuj kësaj Qa tjetrës mos thua? flasi fare ose po folën, jepin ai lek thot për zotin. Qa thua? Për kokë I time po flet ka gjitha i këto truni. kështu si tip sonambul, lën gjumë, ë? Po bra, Për flet. zotin e re, për zotin. Ue. I vetmi emër që përmend Lale, dikush është? Edi Rama. Edi Rama. E di si thot? Ha. Ik, la, ik lal, qa, qa, ora jam pa gjumë në Ha, po s'ka gjë, po. Për ha. zotin. Ik Edi ik thot se erdhi spaku për zotin. Ah, Si ke bën ecën vet, si Thash, thotë thash, i po- kali. Po thash do thoshte ndonjë gjë për Ramën ai e burr, ndonjë gjë më të mirë se Po, kaq tigri. është, do Qa do thotë thoshte? Ej, po, o na lale vërtet. për zot, e ka hun fare për kokë time. Po gjithë ato trauma normale, ç'a ç'a Ore priti nga tani? pagjumësi, e, edhe avokati erdhi, e di si më tha mu, o shotganë tha, qafsh mu, tha, mo, tha se vetëm ti ma marro këtë punë. Kur ta Avokati përcjellësh Lali Erin, tha për banjo që e çon ju, tha që bo, që bo ai. e, E. nevojat, po. Thuaj tha mos flasi shumë tha se janë përgjusat në përkohën për zotin. Po. U këto çimkat që kishte Ore Çimkat, çimkat e. i shkel me koma aty në burg valla, edhe buka i fusin. Po ai Për ç'ne, zotin. ç'ne flet apo është gangster, apo e ka humbur i bie. Po e ka u fare, Ah, qa, ah, ah, ai s'me vesh ku oti thu. Ah, Për Po zot, po për pse kokime. te gjykata herën e fundit mirë u duk kështu ai, apo Ore, le në se ka foto, fillu- ishte ishte foto ajo në fakt. nuk Ore ishte ka kështu. fillu më kërko gjona re. Ty? Po për kokë time, a, ke gjykata herën e fundit që the ti? Ha. Tha mu shotgun amo, tha na merr sa lot fallco, tha se më kanë marru lotët, tha nuk kam Janë tha lotët shkretit Nuk, me nuk Ramon. nxjerr dot më tha për zotin. Po mirë, ai s'duhet i qaj para gjykatës apo si dihet. Ej, o lele, e di po ku më kërkoi herë, tha mua më në shotgun, tha taksirata se kom harru atë tha çontën e make-upit tha. E kam harru ke shtëpia ime tha sipër pianës aty afër harpës. A do ma japësh një çik tha çontën e make-upit tat? E, edhe ngjitur me statujën e Davidit, ë? Nuk e di lele, s'kom qenë në shtëpia lali. Për Hajde zotin. shtëpi, hajde. Kon po- qenë tjera ato që e kam të kontrollu. Edhe E nëse ja mori dhe- tha çantën e make-upit tim. Ha, Ore fillu tu ankuare. për make-upin, ë? Pa e ka dreq Për zotin e më tha mu, qo më ky rimel falso Rimelin, ë? Qo më ky penel kinez, më tha mu Ha, po normale. është. Për zotin t'ja lapsha në një Por për ishe, imagjino Po, mirë, Tha mu pra ne ke fytyrën kështu ti tha, shi fytyrën time tha 8700 euro tha i make-up Po vra si byth baby, ë? Për zotin e për kokë time Prandaj nuk është për burgë. Ora për zotin s'është për burrë Ta thash o viso për zotin ta thash. Po vra, do Kjo kujdes. fragile, burgo për burra Aha, e po mirë ma kështu ankesat. Imagjino viso, u anku e në për atë buskuqin tim Aha. që e kom blet 3000 lekë kur vinë ato që pi kafe ti shesin ato kështu e kupton? Po, që vinë në 3000 lekë, tavolinë, lele. po. 3000 lekë e si pëlqeu, ë? Për zotin e do të 24 orësh nga ato që s'ngel ke dhomës. Për kokë Po mirë time. ma se i fshihet buskuqi në burg. Po, Po, mirë, për valla, ju. zotin, s'ka faj, e do 24 orësh ai mos të hi hiç. O, o Po ç'a shotgun, doj. Ah, Po merrni futën janë ella, meqense keni hall për këto pagjumsi gjonat, çoheni me ndaj izolim alla, ku dëgjon? Ore aty, ore si ka shku puna për zotin, edhe mund të shkoj, po nese, hajt po. Ke. Ej, o çuna, po, thash kishin boj çik muhabet o për zot shmenëm. E, po mirë, ja, bëre, u qetësove ndonjë çik apo? Po u qetësova mirë, po Po, pra. ja do filloj se ka orë tash. Lale nuk i maj dot syt hap nga gjumi për Ka kokë shpejt, time. ka shpejt e filloi, po s'ka vajt ora 9. Nuk nigjoj se vërtet fort ky dreq. Nuk ka vajt ora 9. A nuk nigjoj hiç? Ah. O Lala! Grama ik, ik se spaku. Ik se ku qetrat morë dreqit e këtyre. E, mos qaj notën se o ters, o keq që dalin qitet e dreq. Hajde zot gara, hajde. O po na Po, njell po, ters po. ky dreq. O vizo ika t'ja fusni Sa ta vej gjyna. gjumë për kokë time. A da notën, do të mori çik më vonë, po që e mirë? Mirë, mirë, Bëjmë zot çik gara, muhabet. hajde, hajde. Se e pa gjumë gjithë notën lele. Ta tregoj unë bimën ty, mër, mër, mër. O shëtgani, të lutem. Po pusho për drejt se t'jo keq. Më me një nga to every day. Po supreme. Nga do të ndoja për notën. Për natën, se lëviz gjatë gjumit. E se unë them më mirë shikojmë ca reklama se nuk eh, Po ti shohim, nuk nuk vazhdohet më kështu, seriozisht. Po tash. Lëviz gjatë gjumit.